Në ndeshjen e parë të barazhit për një vend në Superligën tonë të futbollit, Gjilani mundi besën me rezultatin minimal 1-0. Takimi i cili u zhvillua në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë, në praninë të afro 2000 shikuesve, përfundoi me fitoren Gjilanësve, të cilët ruajtën statusin anëtarit të shoqërisë elite. Sa i përket vetë lojës, ajo ishte rënduar, pasi që synimi i skuadrave ishte i njëjtë dhe angazhimi nuk mungoi. Takimin më mirë filluan Pejanët, të cilët në minutën e 7 rrezikuan në praninë të Balajt, gjuhja së cilit përfundoi skajping ulës. Menjëherë në pozitë të volitshme nga Sheqerolli, i cili nuk përfitoi nga kjo mundësi. Vargu të rasteve të Besës ju shtua dhe aji minutës 23, Fatlum Gashi i pasakt, kur nuk shënon pëson. Kjo teori u vërtetua një minut me vonë, Reza Keita, doli në pozitë të mirë, paraboloj portierën dhe shënoj 1-0 për Gjilanin. Gjilana si të patën në një rast të mirë në minutën 34, Shabani gjuan prejtë portieri. Në pjesën e dytë, mbasi nga vetë pesha duelit, loja u tensionua, po për fat gjithçka kaloi shpejt dhe mirë. Besa përsëri edhe në këtë periudhë e para në rast, bala i fut topin në zonë, por nuk e gjen cakun e dëshiruar. Gjilani u kundër përgjigj në minutën e 60, Hajdari lëshoi mundësinë për ta shtuar përsin. 2 minuta më vonë, Egzon Gashi i Besës nuk arrin të reagojë në krosimin e balajt. Gjilani në vazhdim krijoi edhe disa raste. Zhvilloi minuta 72, Nikaj Godet nga gjujtja lirë portierin e vend. Hagjia i edhe njerë intervenoj si duhet në minutën 78 në gjojtën e Shabanit. Rasi më të mire pati kretë në fund Rezak, i cilë nuk ja doli ta tunë rjetën e Pejanëve. Me rezultat 1-0 përfundoj ndeshja, e cila la aty ku ishin skuadrat, Gjilani në Super Ligë dhe Besën në Ligën e Parë.